Sot jemi ftuar në emocion me debat, nisur nga një draft rezolut e depozituar në Kuvendin e Shqipërisë, që doli nga njëti oxhak i tymit patriotik, kinse patriotik, fill pas rezolutës Kuvendit Kosovës, mbi ngjarjen tragjike të vrasjes efektivit policisë të ndjerit Afrim Bunjaku nga një grup kriminal serb që ushtroi terror në veri të Republikës Kosovës. Kuvendi Kosovës është jo vetëm në të drejtën, po është edhe në detyrën e tij të miratojë rezolutat kësaj natyre, të cilat i drejtohen për mbështetje politike dhe institucionale, fuqive aleate dhe organizma ndërkombëtare ku Republika e Kosovës nuk bën pjesë. Pyes, po Kuvendi i Shqipërisë, vend antar i NATO-s, vend kandidat që negocion antarësimin në Bashkimin Evropian, vend i cili ka ulsen, ka të gjitha rrugët e komunikimit institucional me botën demokratike, ka ambasadorët e vet në të gjithë organizmat e politikës ndërkombëtare. Kujt ja drejton një rezolut si ajo që ne u propozua? Kujt? Cilat parlamente të vendeve antare të NATO-s apo kandidatet Bashkimit Evropian miratojnë, si tishin asamblera parlamentare të përbëra nga shumë shtete, rezoluta të tilla drejtuar botës, organizatave të komunitetit e euroatlantik, ndërkohë që janë vetë pjesë e tij. Dhe cili është qëllimi i një nisme të tillë? Për te i propagandës kinse patriotike për audiencën e brendshme kombëtare. Draft rezolutat tila, kuvendit ton, shfaqen me shpejtësi të rrufeshme si dru, për oxhakun e propagandës kundër qeverisë. Herë si zgjatimi thonjëve të krizës në veri të Kosovës, herë si politik ditore e llojit më të ulët me viktimat e Miloševićit në Kosovë e madje deri në Bosnjë, e herë deri me thirrjen skenë të viktimave të Enverit për të luftuar me qeverinë në parlamentin e shekullit 21. Cilin planet duhet kërkojmë për ta përshtatur këtë kategori mocionesh për debat dhe me shërnaj parense si ajo e barikadave trupore të seancës shkuar, me akuza për trahti, për trahtar, botës demokratike jo një. Fatmirësisht, në një kohë shumë fatkeqësisht, për gjithë Shqipërinë, bota nga vijnë këto shkulme dëshpërimi politik ekstrem, i përket një planetit tjetër nga yni, i cili ka marë botërisht sfundmi edhe emrin e vetë të vërtet, planeti non grata. E ka marë emrin nga burimit keqes së vjetër, që e ka elmuar politikën shqiptare dhe e ka atrofizuar organizmin e një pale të saj në pikën pakthim të humbjes logjikës, shikimit, dëgjimit, ndërkohë që planetin fjalë lëshon papushim mbetje toksike në ajër, përmes zërash të qertë, të ngjirur, të kollitur, të lajthitur, të raskapitur. Megjithatë, ne s'mund ta mbrojmë dot shëndetin e demokracisë sonë parlamentare nga lëndimi i helmeve që lëshohen këtu në emër të fjalës lirë. Ne mundemi vetëm të themi fjalën tonë të lirë,
siç do bëjmë edhe sot, në respekt rregullores të kuvendit, e cila na imponon zhvillimin e një debati që dihet si, dihet kush, dihet pse e kërkon. Në fund fundit, ky është sidoqoftë rasti edhe për mua që t'i shtjelloj gjërësisht dhe troç të vërteta e mia për Kosovën në utkryqin mes të shkuarës dhe të ardhmes, duke u nisur sigurisht në agresioni kriminal i Banjskës.